ish në studio, si që tham dhe pak më parë, që pas të apsirës muzikore dhe publicitare do t'ishme i lidhje të drejt për drejt me mjekun pneumolog Zamir Capo. Të përshëndes. Ju përshëndes dhe unë stafin tuaj dhe ti gjithë të teleshikuesit e televizionit tuaj. Dhe të falenderoj si fillim që pranove edhe pse në këto ditë mund t'jesh edhe shumë i zan, duke pare dhe punën që ju bani. Po është e vërtet, jemi të zënë, sepse gjithë qytetarët kanë shqetësimet e tyre, është e vështirë në njërë të komunikojmë, si kundër ndodhi edhe me kolegët tuaj, për arsye sepse ka pacientët cilët ndjenë shqetësimet e tyre, duan të ndajnë pa tjetër ato me ne, por dhe ne naturisht vëmendjen e kemi ndaj tyre, kështu që pa diskutim jemi të zënë. Në krahasim me një muaj më parë, shqetësimi i banorëve të Pogradecit, le të themi, ka qenë më i madh, ndërkohë tani që jemi dhe me COVID-19, në këtë situatën e COVID. Shqetësimi po është e vërtetë, është e drejtë pyetja juaj, më lejoni të ndalem pak për t'ju sjell në rikujtesë një intervistën që unë kam bërë pikrisht në studion tuaj, në Mosgaboj, në mes shkurtin e këtij viti, gati para 6 javësh, dhe mi-a ndërtuar dy pyetje. Para, nëse a do të ishte prezent virusi këtu në vendin tonë, dhe e dyta, a duhet patur frikë. Unë jam shprehur që do të ishte e vështirë për të qenë këtu, për dy arsye kam shprehur këtë, e para sepse mendoja që mund të bënte ciklin si kundër e bëri SARS-i dhe që nuk pati një pandemi, dhe dyta natyrisht prirur dhe nga dëshira e çdo kujt që për të mos patur një luftë të tillë, po themi, për popullin dhe kombin e vetë. Ndërkohë, kam shprehur që nuk ka vend për frikë dhe panik, por ka vend për kujdesje, ndoshta jo të tepruar, por kujdesi duhet dhe trimat nuk janë ata që vend gjoksin dhe kësaj lufte, sepse është një luftë e tmerrshme, është një luftë që nuk zhvillohet më tani me armë, por është një luftë e padukshme me një armik të padukshëm. Fillimisht pati një lloj frike, po themi natyrisht, sepse do duhet të kalonim nga një situatë në një situatë tjetër, nga një gjendje socioekonomike në një gjendje tjetër. Nga një shërbim që e kishim më afër dhe më pranë mjeku, do të duhet që atë ta marrin nëpërmjet konsulencës me mjekun në të gjitha mënyrat. Por u bure edhe e konstatoj me keqardhje që e ndërsa, po themi, u shpall një luft, të gjithë njerëzit duhet kenë kujdes jashtëzakonisht të madhë, po më duket që tani më po e teprojnë si kur ka dalë ajo frika. Unë po i bëj një apel gjithë qytetarëve që të mos jenë dhe kaq të shkujdesur, kjo është bërë edhe në fashat e lëvizjeve, në orarët që do të duhet të dalin. Nga çfarë duhet të kenë më shumë frikë banorët? Kur duhet të filloj e frika e banorëve? Në momentin që ata kanë një sëmundje të mushkërive, le themi, apo të rrugës të frymarrjes? Jo, nuk po dua të injektoj frikë absolutisht të sëmundjes, po dua të shpreh të ripërsërisë edhe një herë për kujdesin që ata duhet të kenë. Personat të cilët janë më të rrezikuar, tani më është folur gjatë, po unë do ndalem shkurtimisht, janë të sëmundjet moshë madhore, sepse edhe këta kanë të bashkëqyruar sëmundje kronike. Por veçse është një luftë e cila nuk targetin e vetë, nuk një moshë, do të thonë. Ajo prek çdo moshë, nuk kurse në askënd, por këto moshat që kanë sëmundje kronike janë më të rrezikuar. Për arsye sepse moshat e tretë po flasim, për arsye sepse në këtë moshë rrallë mund të gjesh individ që të mos kenë një sëmundje shoqëruese, sëmundje të tjera kronike, si që janë ato kardiovaskulare, si që është diabeti mellitus, si që janë sëmundje kronike të sferës tonë, apo sëmundje të tjera. Si që janë edhe ato që kanë imunitetin e kompromentuar, si që janë leukozat, limfomat, apo individ që përdorin citostatik, natyrisht ta janë tepër të rezikuar nga ky virus. Po, Sara. Dhe me thënë, mësë shumëti të ruhet mosha e tretë
mos të dal jashtë, e kemi thënë shumë herë, e kemi thënë të në përlajme, e kemi bërë dhe si thirje në emisionin e mëngjesit, por edhe ata që kanë një sëmundje kronike pavarësisht moshës. Po pikërisht, ndaj është ky apel kryesisht ndaj këtyre të sëmurëve, por edhe për gjithë të tjerët. Për arsye sepse gjithë të tjerët, pavarësisht që ky virus klinikën e vet e ka nga ajo asimptomatike që e quajmë ne deri në format më të rënda të saj. Por dhe individ të shëndosh, të cilët në mënyrë asimptomatike do ta kalonin këtë sëmundje, qarkullimi, grumbullimi i tyre, pra kontakti fizik, do të çonte në përhapjen me shpejtësi të kësaj sëmundje, që shërben si vektor, është njësoj si difraksion i valve, që çdo penges vale, pastaj kthehet, çdo kush bëhet në burim të ri valësh, pra do të thotë, ai do të bëjë një burim infeksioni. Prandaj do të bëhet një vatër. Pikërisht do të bëjë një vatër e re për hapjen me shpejtësi. Do të këshilloja që të gjithë, sidomos tani me masat e tjera shtrënguese, të kenë durim, të kenë përgjegjshmëri më të lartë, të jenë më të kujdesshëm, për arsye sepse kjo do të na kushtonte edhe jo pak. Atëherë, duke ditur që këta personat me sëmundje kronike janë më të prekur, larg qoftë, në qoftë se në qytetin e Pogradecit ndodh që mund të dalë një prekur, sa mund ta përballojmë ne si qytet apo spitali jon? Në rast se konstatohet kjo varësisht edhe të klinikës e të simptomatologjisë që ata do të shfaqin. Në rast se do të shfaqe një rast si ky që po më thoni ju, natyrisht ne nuk kemi luksin këtu për ta trajtuar, po themi, sepse nuk i kemi ato kushte, por të gjitha masat janë marrë dhe kryesisht në dy drejtime. E para, spitali jon ka marrë të gjitha masat për të ofruar shërbimin e vetë, ambientet të cilat do të qëndrojnë të sëmuarit e dyshuar për COVID-19-ën, do të qëndrojnë aty tranzit, do t'ju merret, ka ambientet posaçme, si që është pavioni infektivit, është një dhomë e posaçme në urgjencë dhe ishë dispanseria jonë që u lirua dhe u bë enkas veçmas për këta të sëmurë. Do të qëndrojnë aty, do të merret tamponi dhe në përgjigje të ti pastaj do të merret një vendim për të sëmurin. Nëse do dalin pozitiv varësit të klinikës, gjendjet le do të këshillohet të rinë në shtëpi të izoluar dhe në rast tjetër ata të transferojnë në drejtim të QSUTS, pra Spitalit Qendror Universitar të Tiranës, sidomos ato që kanë klinikë më të shprehur. Këtu që rastin, më falni edhe, ajo që desha të them tjetër është, sepse edhe gjithë stafi i spitalit, pa diskutim, mjek specialist, infermier, sanitar dhe të gjithë, u përfshin në një trajnim për të mirë përcaktuar rastin e dyshuar me COVID-19. Sepse ne jemi në një, ne po rendim, po gjithë po duam të shikojmë si raste me COVID-19, kur ndërkohë nuk është kështu, nuk duhet të harrojmë, sepse kemi të gjithë patologjitë e tjera që kanë simptomatologjinë, dhe ato pulmonare që është stina përkon me përkejsimin e tyre, dhe nuk është të thanë që patjetër duhet jetë me COVID-19. Dhe me të ka pacient që ju telefonojnë edhe nga frika, le të theme, që mund të kenë një tjetër shqetësim, për sërish telefonojnë për të siguruar? Është edhe kjo, ndodhë edhe kjo, me këta të sëmur të cilët telefonojnë pa fundësisht, qojnë mesajë, naturisht dhe ne duhet të përgjigjemi atyre për t'i qesuar. Sëpse është tani një stinë, është agravimi i azmës bronkiale, është agravimi i sëmundje të tjera të mushkëri, si që është bronkektazia, si që është spoku, si që është bronkiti kronika, apo sëmundje të tjera, të cilat kryesisht dhe manifestojnë atë me një kollë më të shtuar, me vështirësi frymarrje më të shtuar, pra do duhet ne të ndajmë tani, janë thjesht përkeqësime të azmës, të spokut, të bronkektazisë, të fibrozave, apo realisht jemi para një fakti që jemi para një infeksioni viral si që është COVID-19. Këtu duhet shumë kujdes për të ndërtuar jo vetëm klinikën, por për të marrë dhe shenjat të tjera
që i përkasin COVID-19-s, bashkëshoqëruar dhe me të dhënat pa diskutim epidemiologjike. Këtu bëj apel për gjithë qytetarët që të mos kenë frikë apo të ngurojnë në tojza të temi, që të shprehin, të tregojnë drejt, sepse për dalim nga dy sëmundjet të tjera që përpiqen të mbajnë të izoluar, të fshehtë, nga turpi se mos etiketohen, pikërisht nuk kemi para një sëmundje infektive si që është tuberkulozi, apo një sëmundje tjetër si që është HIV-AIDS. Jo, absolutisht, është një virus, është një grip si gjithë gripat e tjera, po tani me kjo është shumë rrezikshëm. Kalohet. Kjo, natyrisht, kjo do të bëjë ciklin e vetë, do të kalohet, shpresojmë që ta përballojmë me sa më pak viktimat, mos ndodhe ajo që tmerrsish po ndodh në Itali dhe në Spanjë. Askush nuk do ta dëshironte këtë. Po dëshironim që të linte një imunitet, sidomos inshallah po arrim deri diku te 70%, që në ciklin e vet pastaj të virusit ne të na gjente të përgatitur, të mbrojtur, të mos kishim ato pasoja që ndoshta presupozohet të kemi tani. Dhe unë shpresoj që ne ta kalojmë të gjithë së bashku sa më shpejt këtë situatë, mos të ketë më të prekur normalisht në çdo vend të botës, jo vetëm në Shqipëri apo në Pogradec. Unë të falenderoj shumë, nuk e din që ose ke diçka tjetër për të shtuar? Por do desha të ndalesha dhe pak nëse më lejoni një 2 minuta për të atë që unë theksova dhe mbrëmë në një kanal tjetër televizion, do desha të forcohet, të mos më keq kuptojnë në roli i mjekut të familjes që në këtë rast është pa diskutueshëm. Për dy arsye. E para, sepse ata janë të trajnuar, tani me dinë shenjat e një... Vetëm në përmjet telefonit, apo jo? Po, natyrisht, nuk po bëj apelin që ata pa tjetër duhet jenë në çdo familje, me gjithë se mjekun e familjes mund të ndodhe në disa rrethana, do duhet dhe ai të shkoj për vizitë, sepse mundet që për një kategori njerëzish të cilët janë të paaftë për të shkuar në qendrën shëndetësore dhe ai ka detyrim të paraqitet të bëj vizitën, por natyrisht i kujdesshëm do marrë masat sikur të jetë para një rasti të tillë. Mund të jetë në lidhje telefonike, mundet edhe që i sëmuri të ketë shkuar në qendrën shëndetësore. Atëherë mjeku i familjes është i trajnuar dhe din mirë të ndajë tani më shenjat që paraqiten për nga ky virus, pra nga ato më të lehta deri dhe në ato më të rëndat, plus që mjeku i familjes në regjistrin e vet, pra ka një database të regjistruar ka të dhënat të gjithë të sëmurëve kronik, qofshin këta me sëmundje pulmonare, me hipertension, me diabet apo sëmundje të tjera. Pra, si më thënë, mjeku i familjes bën atë triazhimin e parë, po themi. Është më në brendësi. Ndarë, është më në brendësi të këtyre probleme që kanë pacientët, natyrisht të suportuar dhe nga në mjek specialistë, sepse mjek, më falni, pacientët do duhet të marrin gjithse cilin nga ne, mjek specialistë për problemet që mbulojnë në fushat përkatëse, dhe kjo mendoj që do të bënte një lehtësi të fluksit të telefonata që i adresojnë njësis koordinimit 127. Nëse kemi, ne timi një parafiltër, pra timi vlerësues që jemi ma për terenit, ma për këtyre të sëmurëve, natyrisht do të lehtësonim shumë ngarkesën që kanë 127, sepse në fund fundit çdo vendim merret nga ata për të koordinuar veprimet. Si fillim çdo pacient të telefonojnë 127? Jo, nuk po thesh atë që çdo pacient të telefonojnë 127. Jo, shumë dakord, pyetja është shumë e drejtë, sepse 127 në të njëjtën kohë mund të ketë qindra apo mijëra telefonata dhe nuk e ka dot. Pse jo aq më tepër ne për spitalet tona bashkiake apo për njësitë tona administrative ku ne po thuajse mbulojmë shërbimin me mjekët tanë të familjes, të mos bëhesh e ky, sepse është krejt e mundur të bëhet ky triazhim, pra ky vlerësim në hapin e parë, sepse nuk do ishte asë miku i familjes asunë që do të vendosnim për lëvizjen e këti pacienti. Pikrisht është 127, po nëse ne nuk do të kishim po themin 100 telefonata, po do të adresonim 10.127, sepse një punë para prake e kishim bërë ne. Plus që do duhet ne është e lejta të izolojmë këta njerëz me masat administrative,
Pra me urdha që po jep kryeministri është e lishme pa diskutim, unë jam dakord pa diskutim për këto, por dhe këto masa vinë si rezultati sugjerimit të mjekëve specialist që kemi të epidemiologëve, të cilët kanë dhe një progresion për shtrirjen e kurbës apo për të ardhmen e kësaj pandemie që ka fshirë gjithë botën për në veçantëri për vendin tonë. Po kështu dhe ne do duhet të ishim të interesuar që këta të sëmur në thonë se mos ngelen një tim. Por si kundra ata na marrin në telefon, na pyesin për shqetësimet e tyre, edhe ne duhet të kundërpërgjigjemi, pra herë pas here dhe ne duhet të marrim në telefon. Njëkohësisht të kuptojmë dhe shqetësimin e tyre që pa diskutim do futeshin në lojë edhe mjeku psikiatër apo punonjës të tjerë social, psikologjik që merren dhimbje të kuptojnë më mirë dhe të trajtojnë shqetësimet e tyre kur ato realisht nuk janë objektive. Do me thënë mund të themi që stafi i spitalit është në gatishmëri, gjithmonë? Pa diskutim që është në gatishmëri, bashkë të thash, ka vënë në dispozicion të gjitha ambientet e vita, a është i përgatitur për të pritur çdo rast të dyshuar, për të marrë tamponi, për të bërë vlerësimi të tij, qoftë edhe për të transportuar të sëmurin në drejtim të Tiranës, dhe çka është më e rëndësishme, të gjitha tani më janë të trajnuar dhe besoj din mirë të ndajnë shenjat, apo të ngrenë dyshimin më të lartë të mundshëm për të sëmurë që janë të prekur nga COVID-19. Do të them pavarësisht frikës që mund të ketë një person, pasi kemi dëgjuar, kemi lexuar, por siç e thatë edhe ju, janë simptomat njësoj si të një gripi. Do të them, nuk ka... Mund ta dalloni dhe që nga personi që flet në telefon me ju që ato janë simptoma gripi dhe jo simptomat e COVID-19. Atëre, unë po të bëj një përmbledhje të shkurtër, simptomat e këti gripi, po them, janë simptoma nga më të lehta deri më të rënda. Simptomat e lehta përfshien, mund të kenë temperaturë, dhimbje kyçesh, dhimbje të fytit, koll të thatë, dhimbje të muskujve, një debulez, si çka çdo grip tjetër apo rrufë stinore. Deri këtu do të ishim të kujdesshëm në këshillat e tyre, sepse mund të jemi edhe në një virozën tjetër të zakonshme të stinës që ishim, por ndërkohë tani në stinën e pranverës fillojnë dhe shfaqen rinitet alergjike apo përkejsimet e astmës dhe të spokut që u thash pak më përpara. Por kujdesi do të duhet tani me, dhe këta të sëmurë më pani, do të duhet jenë në observacion. Pra duhet jenë në kontakt të vazhdueshëm me mjekët e familjes dhe me mjekët specialist të fushave përkase, sepse mundet të përkejsohet dikush më falë një ankon të të kaluatit të tensioni, dikush kaluatit të glicemis, pra sheqerit në gjak, dikush tjetër ka një diare, po temi, dikush faq të vjela, apo me kolë, si që është sfera jonë që shtohet kolla, po mbajtja kërës. Deri këtu do të ishim okej për të mbajtër në observacion këta të sëmur me këshillat për katëse, me mikimet që ata kanë për të manovruar dozat e tyre, apo për të sigjuruar diçka të lehtë. Historia fillon pastaj dhe duhet të pasur një kujdes për të vlerësuar më shumë kur këta të sëmur kanë temperaturë tani më mbi 38 që bëhet rezistente në mbi te, po mbi 38, këtu është tani më shqisus, shtohet kolla dhe çka është më rëndësishme e vështirësia në frymarrje. Pikrisht këtu në lidhje telefonike ne e kuptojmë të sëmurin, realisht jo duke folur me familjarët e tij, po duke folur drejt për drejt me të sëmurin ne kuptojmë që ai ka vështirësi në frymarrje sepse shtohet frekuenca e saj. Pra, ne normalisht në qofë se kemi 10-12 frymarrje në një minutë, ajo shkon mbi 25, shkon 26, 28, 30, kjo është shqetësuese, pastaj është pa diskutim për të vlerësuar, që na takon e mjekëve specialistë për të bërë vlerësimin pastaj, që fillon mundet të agravoj situata në pneumoni si që gjoni juve, apo me vështirësi të theksuar në frymarrje që është instaluar në suficiencë respirator. A është një situatë tjetër që pa diskutim në atakon ne të bëjmë vlerësimin dhe për të përcaktuar hapat e mëtejshëm që do të duhet të ndiqen për të sëmur. Unë ju falenderoj shumë që ishit të gatshëm edhe për të bashkëbiseduar, por edhe për të qetësuar dhe për të qartësuar më shumë edhe publikun që na ndjek. Ju falenderoj dhe unë që na jepni mundësinë të flasim dhe të shprehim ato që janë më të dobishme dhe të jemi më të kuptueshëm për qytetarët tanë dhe njëherë unë ju bëj apel të qëndrojnë në shtëpitë e tyre, të mos bëjnë lëvizje të pakontrolluara, vetëm domosdoshme kur ato janë të domosdoshme për nevojat etike dhe bazat e tyre. Dhe do të jemi të gatshëm pa diskutim për të ofruar ndihmën tonë, konsulencën tonë,
nëpërmjet telefonit, për t'i mbajtur apo të gjithë linjat të tjera komunikimi. Të gjithë informuar, të mos kenë frikë, thjesht dhe vetëm duhet për kujdesje, thjesht dhe vetëm edhe një herë po e përsëris duhet për kujdesje. Të gjithë bashkë në këtë luftë besoj do t'ja dalim. Shpresoj të jemi të gjithë fitimtar me sa më pak humbje jetës, sepse kjo është kosto më e madhe se sa kosto e xhepave tan që mund dalim të varfër, por kjo do ishte me pak rëndësi, sepse xhepin do ta rikuperonin, po jetë e njerëzve janë të parikuperueshme. Edhe njëri ju falenderoj për testin. Falenderojmë edhe ne. Shumë faleminderit.